Gert, çfarë do të ndodhë në vim në seancat parlamentare? Do të kemi sërish të mues, do të kemi tension në mbas kësaj që ndodhë i ditën e sotme, mbas heqjes imunitetit pra të zotit Berisha dhe ndoshta arestit të shtëpisë? Logikisht, si strategji politike, absolutisht që situata duhet të agravoj. Pra, çfarë duhet bëjnë ata deputet që janë në seancë, që janë në krah të doktorit, është që nuk duhet të lejojnë në mënyrë kategorike, duke, pra unë i referohem çfarë ka ndodhur deri më sot, nuk po imagjinoj. Në kushtet që ata do jenë pa kokë aty, pra babai i tyre politik nuk do mund të shkojë aty, ata jam i bindur që do e intensifikojnë, do përpiqen paktën, ta intensifikojnë gjuhën e tyre agresive në parlament. Jam i bindur që do tentojnë të thirrin protesta dhe të karikojnë njerëzit militantë, duke u thënë e janë, sepse nuk mund ketë parlament pa Sali Berishën, të cilit po i bëhet gjyq politik, siç ata shprehen, e kështu me radhë. Dhe në këto kushte, kur ata jam i bindur që do vazhdojnë këtë rrugë dhe ne do e shohim, ajo që më duket pak e çuditshme është thjellja e Gruzimbashës. Pra, në qoftë se ti pret që të bësh opozit pasi të qetësohet situata, kjo do të thotë që ti nuk po mendon për shqiptarët. Ti po mendon që kur shkosh aty brenda, të mos kesh aromë të keqe se mund të shtish dhe mund të jetë alergjik ndonjëri dhe ku diun se çfarë. Jo, më jo. Opozita nuk është kështu. Që të presun kur të mbaroj punë doktori ose flamuri, edhe po futem unë llogore. Domethënë Basha, ndjes Mirela. Basha dhe grupi i tij, të cilin unë mbështes në parimin që ata kanë kundër berishizmit, se po t'i hymë pastaj zë për zë ha debat, duhet bëjnë dhe kanë momentin e artë që të tregohen që janë opozit ndryshën nga Sali Berisha. Dhe kjo do të thotë që ata, duke filluar nga Lulzim Basha, të dalin dhe të luajnë në seria A, miku im, se janë të seria B. Pra, ndeshjen e madhe e bën Berisha, Rama, Meta. Ndërsa Basha është të kategoria B, është të Arlin Qori, të Lapaj, të Shabani, që janë këto. Jemi në prak festash, po vjen viti ri, Shpagert. Një mirë, dakor. Po vjen viti ri. Edhe kjo justifikimi mirë është, por... Jo, nuk është justifikim. Nuk ka qënë dhe i dje. Përkon. Kur i këthyë, u bo kryetarë. Pa. Falë, se nuk dhe i këthyë është demokratë. Ja, ta themun, pa. Ketë drejtë dhe ne kemi diskutuar. Falë një po. Pa. Më përzut dhe më thatë qenë gjyqeni, pse unë përzura doktorin nga partia. Dhe unë nuk mund t'ju athoja atëherë juve se qëfar dhja unë për Sali Berishën. Sot po ishini gjithë ato që dhja unë për Sali Berishën, që dhja unë. E keni atje. Amerika i ka sjell provat, i ka spaku atje. Dhe ato kurrin e keni në arrest shtëpie. Tani më falni, unë kam 1 milion gabime, po a më falni tani dhe më mirëkuptoni se çfarë mbi çfarë arsyesh e ka marrë atë vendim? Pra Basha duhet të rifitoj demokratët. Po, e drejtë edhe shpesh festave dhe situatës në parlament. Pyetja është, a e ka mundësin Partia Demokratike mbështetësit e vetë? Pa diskutim që ka. Për të vijuar një aksion opozitar. Partia Demokratike në 9 shtator Lulzim Basha bërë një hap. Në 18 djetor ne miratuam një rezolut në një kuvënd të të rëndësishëm. Dhe pranuam, zgjodhëm rrugën, zgjodhëm të ardhmen. Që ishte kra partnerve aladve, kundur korupcionit dhe në papajtu shmëri pra me të, dhe për qytetarët. Një Parti Demokratike në shërbim të qytetarëve. Kaloj u bëri zgjedhja Zotit Basha, kemi kuvëndin tjetër dhe Partia Demokratike në një periudhë stacioni 2-vjeçare kishte nevojë të merre me strukturat e saj. Kishte nevojë të evidentonte atë antarësinë e saj, se u la inaktive dhe është lënë qëllimisht. Dhe në periudhën, periudhat kanë qenë të shkurtra, kanë qenë intensive dhe normal që duhet të jenë intensive, se koha nuk është më që ne nuk e kemi luksin që ne të rrim dhe të gjejmë ku i kemi, ku si kemi antarët, por ne bëm një evidentim në muajnë korik, kur kishim zgjedhjen e kryetarit. Deputetët në parlament nuk i ndalon dhe organizimi strukturave, besoj. Dhe deputetët kanë qenë gjithkohë në parlament, ne jemi gjithmonë... Më falni, Mirela të kërkoj shumë ndjes për ta bërë bashkëbisedim. Unë jam shumë dakord me gjitha këtë që thoni ju, po Basha, një gjysore Skype, si që jam futur unë tani, mund të bëjnë për media, mo që të flasi
japi qëndrimin e tij për gjitha çështjet. Në media pa diskutim, kryetari ka pasur zhvillime të rëndësishme në fakt. Pa diskutim, kryetari ka pozicionin e tij dhe ne gjithë ekipi i tij jemi në media dhe sigurisht që ne mbajmë qëndrimin e Partisë Demokratike. Partia Demokratike dhe Zoti Basha pa diskutim kanë sfidën e madhe për të krijuar besueshmëri dhe për të fituar votbesimin nga qytetarët. Por, këtë nuk e bënim dot me një parti të shpartaluar dy vjeçare, në një sulm të papar dhe ju keni qenë vetë në analizat tuaj mediatike dhe e dini shumë mirë. Atëherë, për gjatë gjithaj periude, Zoti Basha në fakt ka bërë një takim me strukturat, por edhe me qytetarët.